Xavi. Oli. Și cu este cu aviziune și cu este emisiune din Kafe Mjabin, un për ju përshëndes prej Pirana, për ndryqe, ta në këto momente, është një vend bregdetar, malor, i cili gjindet pikrish në Sloveni. Ju e dini që unë zakonisht aktivitetet e Drita Kosovës, FC Drita Kosovës, në Ludwigsburg të Stuttgartit, unë i përcjelli zakonisht, edhe vitin e kalum kom qenë bashk pjesët të në ku në fakt lojtart e klubit vinë për të të servitur, por gjithashtu është nëbi gjitha sepse mbledhen në një vend. Ajo si që është këtu ku jemi të vendosur në Pirana. Do të shohim aktivitetet e tyre, relaxin, ushtrimet, loj, gjithçka ka pak në këtë reportaj përgatitur për një kafe me Ljabin. Jemi bashkë me Afri Masmaraj, për ndryshë është hera e dytë e imja si Ljab me emisionin Një Kafe me Ljabin që vite Drita Kosova, pikrish Piran të Slovenis, ku në fakt këta tyja që i marin gjithë sportistat edhe vinë që mi kalu ushtrimet, po mbi gjitha me kalu edhe një knatësi një përjetim pak më ndryshë për jetave tjera. Bashkë knatësi dhe që jemi bashkë Një Kafe me Ljabin. E vërtit, Ljabin, mirë ju, ju gjej këtu, mirë si edhe si vjen herën e dytë me neve, që ju bashkangjitët klubit tonë, FC Drita Kosova, ishte një kënaqësi e madhe që me ju të kalojmë një vikend të shkurt, prej të ajtës deri tani, edhe me radhët e ashme, së të jemi çdo herë me një kafe me Ljabin, në këto vende shumë të bukura. Ljabi na bën një kënaqësi shumë të mirë për FC Drita Kosovës në një kënaqërie të madhe se na zbashkë e shijuim me një kafe me Ljabin. Ishte shumë bukur deri më tani. Kur jemi tek FC Drita Kosova, unë aktivitetet e dritës i përcjellje zakonisht. Po, këto 3 ditë më largu prej punës, më largu prej Gjermanisë dhe më ardhë drejt Slovenisë, është më ndryshë një përjetim. E vërtit, është një si një afares, si një biznesmen që jem në Gjermani, si që dini, është për mu një vikend shumë që të edhe që të cona, edhe që pak një klasi, edhe ku t'i shoh aktivitetin FC Drita Kosovës që përzhvirojnë të një kushte shumë të mira, jem shumë i kënaqur. Edhe unë përsëri jem në një mënyrë happy. Happy. Unë e di që lojtarët në mesveti këtu e kanë, nuk e kanë veç që janë rivalë apo kolegë në mesveti, po këtu e shijojnë një farë mënyre, një raport këj tjetër. Mujë me thonë vlazëror. E vërtit, ishte këtu edhe një knasi që të takojmë edhe një klub shqiptarës bashku me FC Shtrukenbruk,
që edhe se bashkë edhe kalum të ditët në këtë ditetet të ndryshme të unë së trenings të lagën që e kemi pas, ishë një krasi që edhe bashkëpunimi jonë shqiptarë që zbashku të jim, si që e shifshe edhe këtë tri ditët e fundit. Ishë shumë krasi jemi. Afrim, pse bashkë Pirana e pse bashkë Slovenia? E vërtit, jemi rada 4 që vim me FC Drita Kosova këtu, o shumë një vend i mirë, ju përfroj shumë edhe klubëve kosovare që të vinë të ashtijojnë këtë shije shumë të bukur këtë që është, në kalon një përshtypje shumë të madhe dhe njëve tani. E ka një ujë shumë të mirë, një vend shumë të bukur, malurë, o shumë, perfekt. Edhe malurë edhe bregdetarë, dy atë. E vërtit, e vërtit. Afrim, unë s'pët marrë ku ma shumë, besoj dhe urejtë që takohem në aktivitet tjera që i kuadrita Kosova. E vërtit, ju falënderoj shumë. Për kohën që patëm. Gracias.